Titujt kryesor të gazetave e njëte 8 tetor 2015, Gazeta Panorama. Largohet Genc Rulli, zbardhe debati me dyrë të mbyllura në PD. Grupi deputetve, ish-ministri Rulli replikon me kryetarin e PD-s Lulzim Basha në mbledhjen e grupit parlamentar. Kryetarët e degve na sulmojnë, na e thoni hapur, nëse nuk na doni, lë mandatin. Shtan deputetët, bregu, po kërkoni të na mbyllni gojën. Berisha, jemi partia hapur ndaj kritikave. Basha, betejën politike e kemi në parlament. Tirana dhe Elbasani blindohen me 2300 polic, Beogradi not proteste parandeshjes, qëllohet me gur nga një 14-vjeçar, autobusi e ekipit serb, zbardhet formacioni Shqipëris. Luan Rama, pse duhen impulse të reja në qeveri? LSI braktis komisionet e kuvendit, Rama merr PD-u në qeveri. Burg për kuponin, kontrabanda, Majko, po bëhet nami me naftën dhe ilaçet. Si i kualifikojmë studentët për tregun e punës? Debati plot, vdekja e gruas e lojtarit, familia sherr në gjyq me mjekët. Bregasi e Oruc, Biznes Albania pakt me PNUD-in për listën e profesioneve, kujt i duhen incidentet me serbët, vet serbëve, një gol për shpirtin ton. Gazeta Shekulli, fitore Shqipëria, blindohet Shqipëri-Serbi me 2300 polic, hiqen dhe valet e celularve, goditet autobuzi. Në orën 20:45 kuqezin luaj në një ndeshje për jeta vdekje për kualifikimin europian, ndryshon formacioni. Arrestohet balisti i dronit, çfar duhet të shmangin sot në Elbasan dhe këshillat për tifozët. Olta Gjaçka, krisja PSLSI, thashe themi opozitës pa alternativ. Gjukat, vdekja Doriana Hakës për leshen familjarët, punësimi, infermier në Gjermani, peng 1200 euro. Universiteti hapen specializimet në mjekësi si ndaje 97 kuota. Gazeta Shqiptare, sherr në grupin e PD-s, Rulli Bashës, mos mbrokën a sulmon, imamit e bregu kundër degve lokale, Berisha të mos denigrohen deputetët. Kritikat e vendorve nda ish-ministrave, Lulzim Basha, do t'i analizojmë. Genc Rulli braktis mbledhjen, imami, ky lloj sulmi nuk ka ndodhur kur në historinë e PD-s. Autobusi goditet me gur, serbët na paralemrojmë, braktisim ndeshjen. Beogradi protest Shqipëris, sot ndeshja, Debiazi fitojmë në fush. Pronarët në Vlorë, emrat dhe problemet me dokumentet, Habilaj, e vërteta për makinën e Sajmir Tahirit. Specializimet në mjekësi, ndarja e kuotave sipas degve jashtë të aplikoni. Futbolli s'mund të kthehet në fuçi baruti. Ndryshimet për ndryshim apo mos ndryshim. Tare replika me Frashrin, trashëgimia ti e prishe Durrësin. Dy takime Rama Meta, deputet të PS-s, qeveria nuk ndryshon. Kontrabanda, shkëlqim Cani, tani edhe burg, jo vetëm gjob. Testim për licencën e profesionit, qeveria vendos punonjësit e jetimoreve në provim shteti. Shqiptarja.com, dy takime në ditë, Rama Meta fillojnë negociatat, LSI bojkot komisioneve, bisedimet maraton brënda pakorve mes kryeministrit dhe kreut të kuvendit për paqje dhe impulset të rejat ministrave. LSI nuk merë pjesë në asnje pre komisioneve, Rama afron PD-u i e postin e zëvëndës ministrit të jashtëm. Ish ushtarakët, ministria dërgon propozimin e qeveri, drejt punës, artizanati, nisma dhe tradita që kryoj punësimin. Shqipëri, Serbinë e Elbasan Arena vendoset shtetërrethimi edhe dy helikopter lufte në ruajtjet kombëtareve, policë në çdo balkon. Kapet ballist Morina me dy pistoleta në Tiranë, qëllojnë në mal për ta provuar armën serbe, sot kuqezin luajnë për historinë. Skenarët e kualifikimit. Ligji i ri, burg kush nuk lëshon kuponin, masat e reja që do të merren për evazionin, 7 vite burg për bizneset me dy bilance. Debatet në PD, Garda e Vjetër kërkon dënimin e kryetarëve, Rulli braktis mbledhjen, Basha është i butë. Berisha mbron ish-ministrat, kryetarët e degëve mos flasin, replika Paloka Bregu. Çmimet e shtëpive, ja tatimi që do të paguhet sipas zonave. Gazeta Dita, gol por jo dhun, edicioni posaçëm, shkruajnë Andrea Stefani, Viktor Malaj, Bedri Islami, Arben Duka, Mero Baze. Një mesazh për dashëve për ditën e sotme dhe të gjitha detajet e ditës së djeshme përfshir guralecin misterioz që i shpëtoi ekstremit masave policore. Sherr në PD befasohet Basha, cilët deputeti dolën kundër, mbledhja e grupit Genc Rulli del nga salla. Luja nuk i jep dot Lulit certifikat virgjërie, specializimet në mjekësi si ndaje 97 kuotat. 12 piktorët që sjellin Shqipërinë në peizazhe. Dy armë dhe 36 bileta prangoset ballistit, super tifozi në qeli, masa drastike të policisë, rrugët që bllokohen sot, reagimet e tifozëve. Mediat serbe rifillojnë lojën, Vučić nuk erdhi se e kërcënuan ngjarjet dhe deklaratat. Gazeta Tema, kombëtarja mes tensioneve për historinë, arrestimi i ballist Morinës shkakton trazira. Sherr në PD, Rulli, Imami dhe Bregu përplasen me Lulzim Bashën, ndal sulmet ndaj nesh. Intervista flet kushëriri i Tahirit, ja si është e vërteta e përdorimit makinës Tahirit. Fondi Amerikan përfundon blerjen e Kredit Agricole Albania. Editorial nga Mero Baze, lëri një heronjë të vërtet të flenë gjumë, Enkel Demi, shënime rozë për Nexhin. Arben Idrizi, hajvani i rëndomt Ismail Morina. Para zgjedhjeve Basha liroi dorën për lejet e ndërtimit, antena brenda familjes plas sherri në PD për t'u distancuar nga lymi. Nishani, miliona në presidencë si e shoqja të pres modele. Gazeta Mapo, akuzat e krerëve lokal zbardhen debatet në grupin e PD-s, Rulli braktis mbledhjen.
Shqipëri-Serbi provat generale në Elbasan prej New Yorku e Zvicre me pakomtaren. Balisti i dronit kapet me 2 pistoleta, serbët not proteste për gurin në xhamin autobusit. Gjiknuri, gjyqi dia OSHE në arbitraj është mbyllur. Negociatat Rama Meta ndryshimet në qeveri në varsi të progres raportit. Me apo pa Ilir Metën, kur energia hidrike nuk respekton mjedisin, Ismail Morina u ngrit si balist rasi partizan. Kronika të një koncertit anulluar. Gazeta Shqip, pranga njeriu të dronit, pse mbaj armë, incidenti Serbia, not proteste Shqipëris, por ambasadori refuzoi ta marrë në dorëzim. Një ditë para sfidës historike Shqipëri-Serbi, policia izolon Ismail Morinën, u denoncua nga qytetarët që lojnë ajër, i kapen 2 pistoleta dhe 36 bileta. PDU hyn në qeveri Rama dhe Meta në paqe të përkohshme, aleatët 2 takime brenda pakorësh, do zgjas bashkëtesa e të ndarve. U arrestua terroristi që kërcënoi Vučićin, 2300 policë, Tahiri kemi listën e gjithë huliganëve. Trajneri serb Čurčić, respekt ndaj jush por duan fitore, Debiazi pikët s'nai falëm, luajnë për fitore. Rulish përthen ndaj Bashës, pse hesht për sulmet nga baza, kritika edhe nga Imami e Bregu, ndërhyn Berisha. Sot Nobeli i letërsisë, Kadare favorit, portretet e të gjithë kandidatëve që do të garojnë në Stockholm. Kadare dhe Nobeli ynë, të bësh shaka me simbolet, pazari i ri, Avni Rustemi do të kthehet në shëtitore. Ndjeke penale narkokës i iku policisë, vllai i ministrit mjedisit shoqërohet për mosbindje. Projekt ligji i Canit burg për evazion dhe kontraband. Tirana Observer, Shqipëria luan historinë, Debiazi ndeshja ndaj Serbisë më e thjeshta për të përgatitur, Serbia kemi ardhur për fitore. Nëse fiton derbin e Ballkanit, kombëtare shqiptare do të jetë një hap pranë kualifikimit historik në Euro 2016. Tension në PD, ish ministrat e Berishës sulmojnë Bashën, ndryshimet në qeveri, Rama Meta intensifikojnë takimet. Ardhi Çela, të gjitha energjitë e qeverisë duhet përqendrohen tek ekonomia. Si do transformohet pazari i ri, parashikohet një pedonale nën kalim dhe parking. Standard, vetëm burg, tatimet, masa drastike për biznesin në vend të gjobave pranga, ndryshimet në kodin penal parashikojnë dënime deri në 10 vjet burg. Nëse kapesh pa licencë, nuk lëshon kupon apo ke punojës të padeklaruar, dënohesh me deri në 3 vite burg. Serbia është super blinduar nga policia, Debiazi jemi gati për fitoren historike. Mëkatarët 11, personaliteti gjykatës së lartë me pseudonimin Apollon në shërbimin sekret të Greqisë. Në Gjermani, shqiptarët tarifa për larje në dushe, sherr masiv në kampe. Koha jon, sot ndeshja e jetës, përballja me Serbin, Gjani dhe Biazi, ne futemi në fush vetëm për fitore. Tahiri qytetarve, ka vend vetëm për fest, fushën ja lëm kombëtares. Trajneri serb, Shqipëria skuadrë e fortë, por vin për fitore. Arrestohet për armbajtje pa leje Ismail Morina. Guri ndaj autobusit kombëtares, Beogradi not proteste, tipa si ballist Morina na bëjnë të dukemi primitiv. Ambasada e SBA paralajmëron amerikanët që ndodhen në Shqipëri. Asnjë prej reformave nuk është përmbushur plotësisht. Apo mbjell terrorin në shtëpi Europa, Rama Meta 2 takime në një ditë për ndryshimet në qeveri. Gazeta Sot, kryengritje në PD. Berisha kërcënon hapur Bashën, Bregu, Bode, Ruli, Velia, Imami dhe Garda e Vjetër shpërthejnë kundër kryetarit, partia jashtë kontrollit. Rama kërcënon Metën me anë të Zalozhnjës, nëse ikën nga koalicioni humbet 4 deputet. Basha rikthen nismën për hetimin e Çez, kërkon përfshirjen e Sali Berishës dhe Ridvan Bodës. Katër skenarët nëse Edi Rama nuk ndryshon qeverinë nga zgjedhjet e parakoshme deri tek mocioni për zëvendësimin e kryeministrit. Rama Meta takim për ndryshimet në qeveri, kryeministri afron Idrizin i jep një zëvendës ministër. Ja skenarët që çon Shqipërinë në Euro 2016, Debiazi se fshet tensionin, fitoria alternativa e vetme. Tirana dhe Elbasani në shtetërrethim, blindohet stadiumi me efektiv dhe agjent civil, monitorim nga ajri me helikopter. Qeveria ngre strukturë të reja antikorrupsion, detyron Lallën të raportojë për dosjet. Nikola hap doktoraturat në Universitetin e Mjekësisë, i bllokon për fakultetet e tjera publike për favorizimin e monopolit UET. Habilajt përgënjeshtrojnë dhe fundosin Tahirin, deklarojnë se makina e drogës është e tyre. Deputetët e PS-s rrëzojnë qeverinë, nuk pranojnë ndëshkimin me burg për kuponin tatimor dhe për mosdeklarimin e punonjësve. 55, Rama Meta, 2 takime, 3 dështime. Basha, kjo qeveri është e kalbur, të ngrihemi në këmbë. Edi Rama privon kombëtaren nga entuziazmi kuqezi, po nxit humbjen e skuadrës sonë. Vëzhgimi, sikleti Sajmir Tahirit nga makina AA033GB. Ristanit largohet Tahiri, krimi dhe droga kanë pushtuar vendin. Telegraf, tregtari i Qivureve drejtor Arsimi, mafia e librit shkollor, denoncojnë botues, mësues dhe nxënës. Përzgjedhja klienteliste nga mas ka bërë që prej 40 ditësh në shkollat mungojnë 30% e librave, diskriminimi intelektualve shqiptar dhe heshtja për 5000 ankesat. Reforma në drejtësi, ndryshimet kushtetuese që parashikohet të bëhen cënojnë pavarësinë e gjyqësorit. Investigimi, zhduken paratë 1700 vend strehimeve dhe bunkerëve të Elbasanit, fijet e korruptimit në kupolën e bashkisë. Flet në sy Murizi, PD pastrohet nga ish ministrat e korruptuar dhe ish sigurimsa, doktor Alim Kosova vler për demokratët. RD, mega afera, Çez, komploti i Metës për të kërcënuar Ramën dhe nga frika se Ismaila i do të pendohej. Basha, pakti ajdutve nuk do të mbyllë aferën e shekullit.
Strazimiri Rama ndan tortën 5.4 miliard që me cara pulët në burg të mjerët. PD Tahirit largohet policia në shërbim të drogës. Dhjetra të rinj burgosen kot nga Tahiri para ndeshjes. Policia nuk lejon të festohet me flamurin kuqezi. Apo e shet Rama ndeshjen me Serbin? Serbët do ndërpresin ndeshjen. Presidenti Federatës Serbe Karadzic po na provokuan, nuk do të luajmë. Rama për zë shqiptar të Kosovës nga stadiumi anullon 2800 bileta. Në nështrimi Ramës, Nemanja Matic, autobuzi nuk u qëllua me gurë. Rama për zë Thaçin për Vučićin anullon edhe 2800 bileta kuqezi. Si u blokuan 85.000 euro drogë në durës a bilajve. Integrimi, intervista nën kryetari LSI-s Manjani, reforma në drejtësi kërkon diskutim të gjerë publik. Bora Panajoti zgjidhet zëvendës kryetare e Këshillit të Qarkut të Tiranës, projektet për rritjen e shërbimeve ndaj qytetarëve parsore në objektivat tona. Aldrin Dalipi për afrimin e institucionit në standardet më të mira europiane. Lefter Koka në janar 2016 nis moratorium me mbipyet do të zgjas deri në vitin 2026. Sot Shqipëri-Serbi gati për Francë 2016, gjithë vëmendja botërore syt në Elbasan Arena. Panorama Sport, Shqipe, nuk jemi si ata, Shqipëri-Serbi sot 20-25, Debjazi ndryshon gjysmën e formacionit, ja surprizat. Serbët provokojnë, po pati incidente nuk luajmë, Debjazi duke i tensionuar, ja si fitojmë sot. Cana, shansi art, i bëjmë krenar të gjithë, Ivanovic nuk presim të na duart rokasin. Koment, dita për të treguar se jemi më të mirë, 1967, Kosova, Jugoslavia 3-3, armiku te porta, arestohet balisti 2 pistoleta me vete.